Tragedia e Martinit 14 vjeçar, një histori dhimbjeje dhe mosndërgjegjësimi. Një ngjarje tragjike ka tronditur zemrat e shqiptarëve dhe ka lënë një shenjë të thellë në ndërgjegjen e një kombi që ende lufton me plagët e dhunës dhe padrejtësisë. Vrasja e Martin Canës, një djalosh 14 vjeçar me ëndra të pafajshme dhe një të ardhme plot shpresë, është një histori që prek çdo prind, çdo fëmijë dhe çdo qytetar që e ndjen dhimbjen si të vetën. Ai nuk ishte thjesht një djalë, ai ishte shpresa e një familjeje, gëzimi i një nëne, drita e një babai dhe një buzëqeshje që e bënte jetën më të bukur për ata që e njihnin. Por ëndrat e tij u shuan në mënyrën më të dhunshme dhe të pakuptimt, duke lënë pas një boshllëk që nuk mund të mbushet dhe një dhimbje që nuk mund të shërohet. Familja e tij, me zemrën e copëtuar, po përballet me pikëllimin e pamas, ndërsa shoqëria jon përballet me një pasqyrë të errët të realitetit ku dhuna dhe mungesa e drejtësisë marrin jetë njerëzish kaq të rinj. Në qendër të kësaj tragjedie është emri i Kledion Bekajt, një nga sulmuesit kryesor të këtij akti të tmerrshëm. Por nuk mjafton vetëm emri i tij. Sjellja e familjes së tij ka hapur një kapitull të ri të turpit dhe zemërimit publik. Në vend që të tregoheshin të ndershëm dhe të kërkonin falje, ata zgjodhen heshtjen, fshehjen dhe, më e keqja, një përpjekje të organizuar për të shmangur drejtësinë. Kjo histori nuk është thjesht një kronikë e një akti të shëmtuar dhune. Është një thirrje për ndërgjegje dhe për reflektim, një zë që kërkon drejtësi në një shoqëri ku faji shpesh gjen stre dhe ku viktimat e dhunës harrohen shumë shpejt. Humbja e Martin Canës nuk duhet të kaloj pa një reflektim të thellë mbi atë që jemi dhe atë që duam të jemi si shoqëri. Një familje në qendër të kritikave. Kledion Bekaj, një adoleshent i përfshirë në një tragjedi që ka shokuar një kom të tërë, është akuzuar si një nga sulmuesit kryesor që i morën jetën Martin Canës, një 14 vjeçar të pafajshëm, në rrethana që trondisin çdo shpirt. Që nga ajo ditë fatkeqe e 18 nëntorit, ai nuk ka qenë i pranishëm në rrjetet sociale, llogaritë e tij të Instagramit, TikTok e tij janë fshirë, një heshtje që në vend se të ngushëllojë. Flet për një strategji fshehjeje dhe largimi nga përgjegjësia. Por çfarë është më tronditëse se akti vet, është sjellja e familjes së tij, që duket se ka zgjedhur t'i kthejë krahët dhimbjes së pafund të një familjeje tjetër. Sipas raportimeve, për 8 ditë të gjata dhe të errëta, Maxim dhe Nevila Bekaj, prindërit e Kledionit, jo vetëm që nuk e raportuan ngjarjen, por duket se kanë bërë gjithçka të mundur për të mbrojtur të birin. Duke sfiduar ndjenjën më themelore të humanizmit, atë të përgjegjësisë dhe ndjeshmërisë. Këta prindër, të cilët mbajnë pozita të larta dhe të ndjeshme në institucionet e drejtësisë, si SPAK dhe BKR, institucione që supozohet të jenë mburoja kundër padrejtësive dhe korrupsionit, janë akuzuar për ndërhyrje të drejtë për drejtë dhe manipulim të fakteve për të shpëtuar djalin e tyre nga drejtësia. Në vend që të përqafonin të vërtetën dhe të ndihmonin në ndriçimin e kësaj ngjarjeje tragjike, ata kanë zgjedhur një rrugë të errët, atë të mohimit dhe manipulimit. Duke u përpjekur të zhdukin çdo gjurmë që mund të çonte drejt përgjegjësisë së birit të tyre. Ky veprim, më shumë se një strategji ligjore, është një akt që flet për një ndjesi të thellë mosndërgjegjësimi dhe mungesë ndjeshmërie. Një nën tjetër që kanë birin e saj të humbur, një baba shikon në heshtje një jetë të ndërprerë brutalisht, ndërsa prindërit e Kledionit, me privilegjin e pozicioneve të tyre, luajnë me gurët e drejtësisë, duke harruar dhimbjen njerëzore dhe përgjegjësinë morale që mbajnë mbi supe. Kjo sjellje, më shumë se një çështje familjare, është një reflektim i një sistemi ku pushteti shpesh përdoret për të mbrojtur fajtorët dhe për të lënë viktimat në harresë. Maxim dhe Nevila Bekaj, në vend që të ishin një shembull i integritetit dhe ndeshmërisë, kanë zgjedhur të jenë simboli i një padrejtësie të dy fishtë. Një padrejtësie ndaj Martin Canës dhe një padrejtësie ndaj vlerave të një shoqërie që kërkon drejtësi dhe ndeshmëri. Martin Cana nuk do të kthehet më. Por çdo përpjekje për të manipuluar të vërtetën është një goditje e re për kujtimin e tij dhe për çdo njeri që beson se e drejta duhet të mbizotërojë mbi fuqinë dhe privilegjin. Ku është drejtësia? A nuk është humbja e një jete një dhimbje që nuk ka fjalë për ta përshkruar? A nuk është ajo një plagë që lë pas një boshllëk të thellë në shpirt, një boshllëk që nuk mund të mbushet as me kohën më të gjatë? A nuk i prek zemrat e atyre që janë ende të gjallë dhe që mbajnë brengën e humbjes së papritur? Lotët e një nëne që ka humbur birin e saj janë më shumë se thjesht shenja të dhimbjes, ato janë thirrje për drejtësi, janë thirrje për një botë që nuk duhet të lejojë që tragjedi të tilla të kalojnë pa u ndeshur me të vërtetën.
në momentet kur familja Cana është zhytur në lot, kur zemra e një nëne është coptuar nga humbja e birit të saj të pafajshëm, çdo vonesë, çdo manovër për të fshehur të vërtetën, është një plagë e re. Një plagë që shoqëria jonë e ndjen në çdo qelizë të saj. Ky nuk është thjesht një akt i padrejtësisë për një familje të tronditur, është një akt që godet gjithë shpirtin e një kombi që synon të ndërtojë themele të drejtësisë dhe barazisë. Dhe në çdo moment që ne mbajmë kokën ulur duke ju shmangur së vërtetës dhe ndëshkimit të fajtorëve, nuk bëjmë tjetër veç se shtojmë vuajtjet e atyre që nuk mund të kthejmë pas. Dhe thellojmë errësirën e atyre që ende besojnë se drejtësia është e arritshme. Në vend që të shtrinin dorën për të kërkuar falje, për të njohur gabimin dhe për të pranuar përgjegjësinë që u takon, familja Bekaj ka zgjedhur të ndjekë një rrugë tjetër, një rrugë të errët dhe të turpshme. Duke ndërmarrë përpjekje për të mbrojtur birin e tyre dhe për të fshehur të vërtetën. Ata kanë ndërtuar një mur të fortë të heshtjes dhe mohimit, duke i trajtuar ngjarjet si diçka që mund të fshihet, një ngjarje që mund të minimizohet, në vend që të përballen me të mendershmëri dhe kurajo. Ky veprim është një akt i pamoralshëm, që nuk tregon vetëm mungesën e përgjegjësisë si prindër, por gjithashtu një arrogancë të shfrenuar ndaj vuajtjeve të tjerëve. Një mungesë të plot ndjeshmërie për tragjedinë që kanë shkaktuar dhe për dhimbjen që kanë sjell. Ky është një moment që kërkon ndërgjegje. Kërkon një reflektim të thellë që përtej çdo interesi personal, përballja me të vërtetën është një akt i shenjë. Nuk mund të fshihet një jetë e humbur. Nuk mund të fshihet dhimbja e një nën që do të mbajë gjithmonë një boshllëk të pazvendësueshëm në zemrën e saj. Dhe kjo është një humbje që e ndjen edhe shoqëria jonë, një shoqëri që meritojnë më shumë se heshtje dhe fshehje, meritojnë drejtësi. Çfarë thot kjo për shoqërinë tonë? Kur një adoleshent bëhet pjesë e një akti kaq të rëndë dhe të dhunshëm, ngjarja nuk është vetëm një dështim i tij, ajo është një pasqyrë e thellë e dështimit të gjithë shoqërisë dhe mbi të gjitha. E dështimit të familjes që e ka rritur dhe edukuar. Pasi një fëmijë i ri humbet rrugën, i gjithë rrjeti i tij mbështetës, prindërit, mjedisi i tij dhe komuniteti janë përgjegjës për atë që ai bëhet. Përpjekjet e prindërve të Kledion Bekajt për ta mbrojtur atë nga drejtësia janë një dëshmi e qartë e një humbje të thellë morali dhe përgjegjësie. Aty ku ata duhej të ishin një udhëzues dhe një mbështetje për të përballuar pasojat e veprimeve të tij, ata zgjodhen të mbulonin të vërtetën, të fshehin faje dhe të luftonin për t'i dhënë një mundësi tjetër atij që ka shkaktuar dhimbje dhe tragjedi. Përpjekjet e tyre për të shmangur drejtësinë janë një thirrje e fortë për të gjithë ata që ndodhen në pozita të fuqishme dhe kanë mundësinë të ndryshojnë diçka, për t'u reflektuar dhe kuptuar se çdo veprim ka pasojat e tij. Por kjo nuk është thjesht një çështje për Kledion Bekaj. Kjo është një çështje që prek në thelb shoqërinë, një shoqëri që ka ende besim se drejtësia do të triumfojë, edhe kur ato që duhet ta mbrojnë dhe ta realizojnë janë të gabuara dhe të pafajshme. Maxim dhe Nevila Bekaj, prindër të një të riu që është akuzuar për një akt kaq të tmerrshëm, duhet të përballen me ligjin, por më e rëndësishmja, duhet të përballen me ndërgjegjen e tyre dhe me dhimbjen që kanë shkaktuar. Ata janë detyruar, me çdo veprim të tyre të gabuar, të zhgënjejnë një shoqëri që ka besuar tek ata dhe që ka pritur më shumë. Ata nuk janë thjesht prindër të një djali të akuzuar për krim, ata janë simbol i një humbje të besimit në sistemin e drejtësisë, i një humbje të besimit në atë që një prind duhet të jetë për fëmijën e tij. Nëse vërtet ndihen të përgjegjshëm për veprimet e tyre, hapi më i drejtë për drejtë dhe i ndershëm për ta do të ishte të dorëhiqen nga pozitat e tyre publike. Të japin një shembull të moralit dhe ndeshmërisë që shoqëria pret nga ata dhe të përballen hapur me pasojat e veprimeve të tyre. Në këtë mënyrë, ata mund të dëshmojnë se kanë kuptuar se si përgjegjësia dhe integriteti janë themeli i një shoqërie të drejtë dhe të ndershme. Vetëm kështu, ata mund të kërkojnë ndihmën e shoqërisë për të ndrequr dështimet e tyre, duke kontribuar në ndërtimin e një të ardhmeje ku drejtësia nuk do të jetë më një ëndër e largët, por një realitet i prekshëm për të gjithë. Kërkojmë drejtësi, jo justifikime. Drejtësia për Martin Canën nuk mund të jetë një premtim bosh që humbet në ajër, as një angazhim që mbetet vetëm në fjalë. Kjo është një mundësi për të treguar, përfundimisht, se ligji është mbi të gjithë dhe askush, pavarësisht pozitës së tij, emrit apo pasurisë, nuk është i pamundur për të përballuar pasojat e veprimeve të tij. Nëse institucionet tona, ata që kanë betimin për të mbrojtur të drejtat dhe jetët e qytetarëve, nuk e shohin këtë si një thirrje për drejtësi të menjëhershme, atëherë si mund të besojmë se të tjerët do të mund të marrin drejtësinë që meritojnë? Nëse nuk mbrihemi të gjithë për të kërkuar ndëshkimin e drejtë dhe të paanshëm për këtë akt të tmerrshëm, atëherë çfarë mund të presim për të ardhmen tonë?
A mund të rrezikojmë të humbasim edhe atë që mbetet nga besimi ynë në drejtsinë e këtij vendi? Familja Cana, që po jeton një dhimbje të thellë e të pasvendësueshme, meriton më shumë se kaq. Ata meritojnë jo vetëm një falje, por një akt të vërtet pendese, një njohje të thellë të vuajtjes që kanë kaluar. Ata meritojnë të shohin se kujdesi dhe ndjeshmëria për jetën dhe për dhimbjen e tjetrit janë vlerat që duhet të udhëheqin shoqërinë tonë. Por mbi të gjitha, ata meritojnë drejtësi. Dhe drejtësia, në këtë rast, nuk mund të jetë e mangët, e pasakt ose e kompromituar. Ajo duhet të jetë e plot dhe shembullore për Martin Canën, për të gjithë ata që e kanë humbur një të dashur dhe për çdo prind që ka kaluar dhe do të kaloj dhimbjen e humbjes së një fëmije të pafajshëm. Nuk mund të ketë tolerancë për fshehjen e të vërtetës dhe për manipulimin e ligjit, sepse kjo do të thotë të lejojmë që padrejtësia të bëhet e zakonshme. Burg, jo justifikime. Drejtësi, jo korrupsion. Për Martin Canën, për çdo prind që ka humbur një fëmijë dhe për një shoqëri që kërkon një të ardhme më të drejtë dhe më të barabartë, kjo është koha për të dhënë një mesazh të qartë. Asnjë akt dhune dhe asnjë mbështetje për kriminalët nuk do të mbulohet nga hijet e manipulimeve dhe fshehjes. Vetëm në këtë mënyrë mund të ndërtojmë një shoqëri të denjë për fëmijët tanë, një shoqëri që i përmbahet drejtësisë dhe ndeshmërisë, që i jep shpresë atyre që kërkojnë dritë në errësirë.